Jam fotografi të shkrepura në luftën e vitit 1998-1999 në Kosovë, se cila nga to tregon vuajtje dhe sakrificat e kosovarve gjatë asaj kohe. Fotografi si këto do të prezentohen në Bienalen e Venedikut që është një nga ngjarjet e mëdha të artit bashkohor në Evropë. Ato do të dërgohen atje nga artisti kosovar Alban Muja, prandaj edhe po kërkon bashkëpunimin e qytetarëve që të mbledh sa më shumë prej tyre. Të provojnë të na ndërgojnë këto imazhe, pasi që besoj kështu i ndihmon jo vetëm mua si artist, po besoj krejt ekipës, po përgjithësi pavionit të Kosovës, pasi thashë tash edhe më herët, ky është prezantim shtetëror. Muja sqaroi edhe mënyrën se si qytetarët mund t'ia dërgojnë kujtimet e tyre të luftës të kapura në fotografi. Më na dërgu në një email Kosovo pavilion 58@gmail.com, në faqen tonë të Facebookut, por edhe nëse kam problemi gjithë, mund më i dërgu edhe një email në temë personal albanmuja@gmail.com. Projekti multimediali Mujës, me të cilin prezentohet në këtë bienale, që ka titullin Albumi Familjar, ka një qëllim. Të tregoj diçka që një pjesë e madhe, mos më stëmë përgjithësi në botë, kanë shumë pak informata me të kaluarën tonë, por edhe me tashmën. Projekti artistit Muja, bashkë me fotografitë që do të dërgojnë qytetarët e Kosovës, do të filloj të prezentohet në Venedik që nga maji këtij viti.